Reforma e shërbimeve për qytetarët përmes revolucionit digital që po transformon rrënjësisht marrëdhënien e qytetarit me sportelin e shtetit. Reforma e pronës që është futur më në fund në rrugë të drejtë përmes ligjit të ri për pronën, mbështetur qartësisht edhe nga Gjykata Evropiane e Strasburgut. Reforma e reformave, ajo e drejtësisë që pas 100 vjetësh ka hapur më në fund shtegun e daljes nga kthetrat e gjykatave të korruptuara, nga ideologjia më parë dhe nga paraja e zezë e thjet e interesave të lidhura me politikën e korruptuar më pas. E tjera akoma, gjërat vështira, punë vështira, që po të ishin nisur 30 vjet më parë për sëmbari, sot Shqipëria do të ishte patjetër shumë më ndryshe. Pas kusht se pati vizionin dhe kurajon për të imagjinuar si të duhura e jo më për të nisur si të mundura. Sot, të tëra këto reforma kanë hyrë në rrugë. Rruga e tyre është e gjatë. Rruga e tyre është ende e përpjetë. Rruga e tyre është patjetër shumë e mundimshme, por është e vetmja rrugë për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër gjatë kësaj dekade ku kemi hyrë. Dhe e vetmja forcë sot për sot që mund ta bëjë realitet këtë gjë të vështirë jemi ne, unë dhe Partia Socialiste. Sot në fushën e ndeshjes së 25 prillit ja përballë shqiptarëve një vizion për Shqipërinë e vitit 2030 dhe një program elektoral i njëjtë si sot e 30 vjetë. Vizioni ynë për ta bërë Shqipërinë të ardhmen e çdo shqiptari mbështetet nga një plan veprimi 2021-2025, sektor për sektor, kategori sociale për kategori sociale, grup mosh për grup mosh. Ndërsa programi i tyre elektoral mbështetet nga një nevojë e vetme, e njëjta nevojë që ka motivuar rëndom programet elektorale të partive politike në këtë hark kohët historisë sonë. Nevoja për pushtetin si qëllim vetvete, dhe jo si një mjet për realizimin e qëllimeve të mëdha kombëtare dhe shoqërore. Plani i veprimit është një plan qeverisës, një program qeverisës me objektiva konkret, masat studiuara, afate të përcaktuara. Programi i tyre elektoral, një menu. Një menu dëshirë është biletit, ta haj, kush ta haj. Si gjithmonë, si në të gjitha etapat dhe ndeshjet zgjedhore. Ne themi sot në planin tonë të veprimit atë që do të bëjmë. Dhe do të bëjmë nesër atë që themi sot në planin tonë të veprimit. Ne kemi një program qeverisës për të jetësuar vizionin Shqipëria 2030. Një plan për të joshur elektorat nga të katra anët. Ata thonë gjithçka dhe të kundërtën e gjithçkaje. Shembulli më domethënës dhe i thjeshtë për të kuptuar. Ulim sigurimet të rrisim pensionet, që isha dhe të hanë edhe pensionistët dhe të punësuar, dhe pastaj punë madhe, le të mbeten të dyja palët me gishë ngoj, dhe le të marrin tramvajin e Tiranës. Ne i duam votat për të vazhduar në ndërtimin e rrugës së re të ardhmes për të gjithë shqiptarët. E rrugës së re të hapur në ekonomi, shëndetësi, arsim, bujqësi, shërbime publike dhe me radhë. Ata kanë zgjedhur të jenë në rrugë të vjetër të joshjes elektorale, me premtime kapçat kapësh në votime. Sot dua që së bashku me tre bashkëpunëtorë dhe kolegë t'ju themi çfarë do të bëjmë konkretisht. Dhe unë dua të fokusohem tek hapat konkret për taksat dhe për pagat. Juve dëgjoni, gjykoni dhe vendosni. Por ama kjeni mirë parasysh se tonat janë masa të studiuara dhe të planifikuara për të zbatuar
nga qeveria ime, ndërsa të tyret janë premtime të lëshuara për t'i marrë era e vjeshtës së parë në qeverisjen e Lulit, Saliut, Ilirit, Monikës, Shpëtimit, Dashit, Mediut, Dules, Dukës, Nardokës dhe Palokës e të tërë qufove, bubove, kaqurel që janë mbledhur në natë qadrë cirku, ku nuk mungon deri dhe Marku dhe Gjek Marku. Sot, ne kemi pagën minimale 300.000 lek, 50% më shumë se qishte kur morëm dhe tyre. Është më shumë se qishte sigurisht, por natyrisht nuk mjafton. Plani ynë është që të arrisim atë çdo vit dhe të arrim pa diskutim në 380.000, por duke synuar 400.000 në mbyllje të mandatit tretë. Ata thonë dhe qojnë 360.000. Ka shumë mundësi që duke në të gjuar, dhe 25 prill të arrisin 420.000, sepse fundi ata nuk kanë një plan për të qeverisur, po thjesht kanë një menu për të sajdisur për vota këtë mundën. Ne vetëm do të synojmë pagën minimale 400.000 lek, pra 400 dolar në muaj në fund mandatit tret, po duke nisur nga 1 janari i vitit 2022, pra i vitit të ardhshëm, ne do ta heqim taksën mbi pagën aktuale deri në 400.000 lek për sektorin publik dhe për sektorin privat. Ky është planifikim financiar, nuk është premtim elektoral. Dhe kjo do të thotë që duke nisur nga viti i ardhshëm, 63% e të punësuar në Shqipëri që sot marrin nga 300.000 minimale deri në 400.000 lek nuk do të kenë taksë mbi pagën. Të gjitha do t'i çojnë në shtëpi, natyrisht, sigurimet shoqërore shëndetësore do duhet t'i paguajnë të gjithë, sepse ato nuk janë për shtetin. Ato janë për të siguruar pensionin dhe shëndetin e secilit. Nga tjetër, ne dimë shumë mirë se ka një kategori më të lartë punësuesh, të cilët për shkak të punës, që ishte një punë më e kualifikuar, marrin mbi 1.5 milion lek në muaj dhe hynë në atë fashën e lartë të taksimit progresiv. 23% taksë mbi pagën. Ne do shtymë më lartë këtë fashë taksimi dhe do ta ulim tatim fitimin për gjithë ata që marrin deri në 2.5 milion në muaj, 2.500 dolar në muaj. Është i mas e kërkuar me drejt nga një kategori punojësish të kualifikuar dhe shumë kualifikuar, por që tani më është e mundur. Më parë nuk ishte e mundur. Dhe kjo mas do të hyjë në fuqi në 1 janar 2022. E kemi rikur të pagën mesatare të gjithë punojësit administratës në Shqipëri nga 580.000 në 720.000 lek. Do të arrisim më tej në mandatin e tretë në 850.000 lek në muaj. Por përpara se të them sa do të rriten pagat pasi të marrim besimin tuaj në 25 prill, duhet ndalen tek rikthimi në skenë, rizbritja në fush, bashkë me skuadrën e koalicionit KÇK-s e një fantazme kërcënuese. Për të gjithë ata që marrin më shumë se 300.000 dhe më pak se 1.2 milion.